Spektakli i së shtunës u shoqërua me debate të ashpra ndaj opinionistëve dhe disa prej banorëve në shtëpinë e Big Brother. Gjatë diskutimit të debatit mes Bledit, Deas dhe Efit, opinionistja Zhak Lekatari u përplas ashpër me Luizin dhe Kiarën. Ajo u shpreh se këngëtari ka arritur të kalojë të gjitha limitet, teksa theksoi se e ka mbrojtur moderatorin kur Luizi e ka goditur. Pjesë nga debati. Luiz, hajde më thuaj, Luiz, mos ma thuaj më këtë fjalë, sepse ndihesh e lënduar. Ma thuaj. Dhe unë nuk ta përmend më. Hajde më merr veç mas dhe më thuaj mos e përmend më. Dea, a të thash sot në mëngjes? Më the, nëse nuk ishte ndonjë gjë. Arbër, fakti që shtëpia është ndarë në dy pjesë, mendoj si lojë e dobët e Bledit, luajti dobër edhe me Dean ashtu si kurse me Kristin. Shpresoj të mos bëhet rrugë për të gjithë banorët. Ato që ne e kemi pasur në dorë për t'ja vënë në dukje banorëve, e kemi thënë që nuk është lojë e bukur, por e shëmtuar. Arsyeja pse merren me Dean është sepse ajo është pret. Endente për të shkuar në finale. Duhet Dea që të dalë jashtë shtëpisë. Zhaklin, kur dëgjoj disa banorë që thonë se Dea është pretendente për finale, të gjitha ofendimet bien poshtë. Ju i keni thënë asaj që është e fortë, të gjitha të tjera bien poshtë. Si do të vinte ty Luiz, si ku të thoja unë që të kam parë që qura vitesh për para kamerave çdo mëngjes? Big Brother është lojë nervash. Sa do thoni është lojë, ato janë ngjyrat e karakterit tuaj. Dea është e fortë dhe ëmbël, ju të tjerët i keni. Aluar limitet, ajo jo. Je i qëndrueshëm në paqëndrueshmërinë tënde. Deri në vdekje qofsh i bashkë. Respekti është gjëja më e rëndësishme në një marrëdhënie. Të mbrojta kur të ka dhunuar burri jot. Kiara, nuk më ka dhunuar Zhak. Luiz, me këtë që the, bravo të qoftë. Zhaklin, faleminderit Luiz. Kjo do të thotë që fjala ime ka peshë. Krist, arsyeto. Bëj debat me argumenta. Luiz, lër të rrjedhi o Krist. Krist, vetëm njerëz pa karakter flasin. Si ka mundësi? Je vulgar, bën batuta idiote. Luiz, ngrihu. Në këmbë thuaj që do të dalësh në nominim kok më kok me mua. I erdhi keq për Zhakun. Bledi, leta pranojmë të gjithë që kemi qenë bullizues. Luiz, Bobo, filloi ky të flasë për kamerat. Bledi, duhet të jemi më të kujdesshëm kur flasim, sepse dim çfarë impakti kemi në publik. Në emër të gjithë banorëve, ndjes dhe gëzuar Pashkën. Elvis, kjo lloj sjellje dhe ky komunikim i bëjmë sepse janë në një show televiziv dhe e din se nuk kanë pasoja. Jashtë ne nuk ekzistojmë më nëse kemi këtë lo. Komunikimi. Këta duan të dalin të gjithë fitues. Këta kanë besuar gjëra që këta kanë ardhur nga populariteti që mendojnë se kanë jashtë. Ju lutem shumë kujdes me sjelljen. Thank you.